Tifut jam tifut. Po, normal, ku kom drejtën, ti më ujku, normal jam tifut. Pse, që do t'jem, pa mirë, se... E të qif, shahat dje, pa i gjithë ka ton dyë. Vdiqet e me pra, i vetëmi politikan motrim që i ka pas menë në Raku, të të klasko. Boli qef në demokraci, nuk i djetë. Nuk i dije që kush bo fajnë në këtë bot, nuk ngell pa u latë, shdo gjo latë në këtë bot. Nuk i dije që si vje ore minuti, që si lajnë gjynofët, po. Për lajnë, që tjenit sigur, fundën tjetëri lajnë, për qep në vetë i artist, aktor, filmi, regjizor, muzikant, këngëtar, e ku da dion e të gjimë e rallë, futën serbët, që kënë gjak serbë e kënë gjakun blu, rindu shajnë, me komende, si e shajnë shqiptari, a e shqiptar veti mërë të qip sharëp të shpiz, a e shqiptar veti mërë të qip sharë motërën shterëm që ke shpi, e mami që të ka pjellë, po si e shajnë tjetëri, që të ka bo tjetëri dy, këtë, futët live, kjef në vetë, këtë telefoni vetë, ti e shatë tjetër, në? Pse kjo është jetët, qifësha motërëm gërmot spilët, dhe? Me ne të shajt tjetër në redët socialet, qifësha rëmë, dhe? Kjo jetët, qifësha motërëm, jo tjetërit, videot me postu, a ne, në YouTube-et, qifësha, që lizë dhe jakut, që keni ju, qifësha rëmë, juve edhe serbet, ju ka si jam shimi ju. Jo është kardhef shamotrët shterve që gjenim shpije. E grasë, e nashë jeni në të mërtu. Si e shajë tjetëri këtë. Rritu shajë tjetëri këtë me komendë. Po ku ishte gjaqen veri, do ishte të punu o tjem që lizëm e të qifësha dëtë lindjën da dhe eme që të ka vu. Ku ishte gjallë e i burë shteti, do punojshë e tjem kanal. Tu qitë kanal 4 metrë kubë ujë, gjdo gjus metrë, a 5 metrë kubë. Jeni mësumë demokraciju, që rini me telefonë mdori ju qipë sharëllë, të rini të shajtë tjetëri. Kurse në atë ko kishë vetëm punë, në e lefti, e kulturë shqiptari, e disiplinë, tani o bo varikarin, tani nuk e dinë se ku e ka kulturën, shpi, ku është shpije që jeto kulturë ose disiplinë. Po t'i pyqë nuk e di ku e ka shpi. Se i ka qili, i ka hore betarën, i ka fundit qime të sabili u dylit. Ore ka pësonë mirë mërë hoqë. Këto jëshajën shqiptarët, to jenë traltarë të venit, to dunë, o kajnë, o litarinë, ose varjenë, dyrë, të rru. Nuk ka qenë budolaj gjëtër me të ka qeni menqën. Ka qenë menqëme? O në limit dhe bërë dhe atë kjetë? Le një se... Në verëkë shqiptare, si të shka qenë më përpare, vetëm kulturë, disë... që janë to studentët tjerë me shkollë, që shkollë dhe në bëhë këto me e qifësha libre që gëndë hapëto, të nuk dinë me shkrujt me e qifësha dëtë linë, të dinë me vetë me shajtë rëpë pa fajshë. Në atë ko kishë vetë më artë, muzikë, kulturë, humorë. Mosë mërzisni, respekt dhe për shqiptarët, njërës dhe mire që kanë respekt për ujgun, edhe mduhën fort si që duhë dhe unë shqiptarët, njërës dhe mire, emisioni
rallë në arshme, ta ne nuk i djetë një narë, apo në shkurt, varë se ku vjetë ftesë, do jetë i emision që do ngjeli histori në rruzën toksor, do jetë ujgur shjakut, edhe ca politikanë të me shkollë. Familje shqiptare, kot të malkon i molli sot. Si e shadi i shqiptare, që s'ka bo si jo. Këto dun bus, këto dun bos së pupe s'lyqe, këmi njerë kromit, s'paq mërdidës e mburel ku ka qenë. A ti e du në shkëndo? Po... Nuk ka shtetë, edhe keni drejtë e lepuru shë ferë që boni qëtë. Se po të ketë shtetë... E shqip një vetën se Simpsoni. Po nuk ka shtetë... O bo vari karin, nuk ka kinez, japonez, jep drejtim du, Shqipni. Edhe artistë shqiptar, politikan, njërës të mirë, pedagog, muzikant, humoristë, kanë gjelë me i shtetë që nuk ngre brek të vetë, a kupton? Jo që të mbroj artistë shqiptar, po edhe brek të vetë nuk din mi ngre, mi vesh, si a veshin tjertë, i a vesh Amerikoni. Vje Amerike i vesh bregët, ku se në verë hoqë i ip të men me karë Amerikës, i thëjtë Amerikonit në merë karën që jako më 8 klasë shkollë, i këboj qik praktik teoria dhe ma silë prapë. Kur se tu nuk ka shtetë të obo, me i për gjithë notën, po në vjen kejtë se kena miqë, e fëqinje, njërës mirë, nuk i merë të gjithë në përbotë, se këtu është bo me i për gjithë notën, vare karën. Se me ka gjërop t'ki sa ka në Shqipni, edhe fishekët nuk dali, se këtu e du t'ja mushën bargu me barut dhe udhën, me këshoja, ti si se mosh mirë, vetëm barut e këshoja du ndo. Por nuk e del do t'prap, je i hum, se ta ka falë zodi jetën edhe me që dom për këto sirpë, që rritu të shajtë kotë, që është jetën dom, është gjënof, se ta ka falë zodi jetën. Këto e në sirë, për i shalë do bojët më mirë veni. Shome që dhe bojë e drama 2021. Ashtë habi ligjë, e ka haba ja, ministri drejtësisë, po së është miratu e komo. A i deputet që nuk e miraton atë ligjë, për ato që bojnë meme, edhe të gjenerojnë individin shqiptarë, kush deputet nuk jep votën, orë sirë, orë qek sirëbi. Po prit, më së mërzisni. Prit, së s'keni pasi, jo, nuk ka shpërthyjë, ka më ujgu, nuk ka rruj kare në ujgu. Ujgu asë i asem ajdari, o vdek jo liri, e udo, nuk ka rruj kare në ujgu. Më së mërzisni. Dhe shohem që dhe bot, këtë vidin 2021. Gjdo artist, shqiptar, këngëtar, muzikant, që do qoftë tjetë, e politikan njëri u mirë, e polic, jo robi mirë, jo polic vare karsë, flasë për polic e mirë, duhet të kejnë drejtën e vetë, që më stali tjetëri në YouTube, me i bote maskime, video, me e shajtë, me komente, mesaje, karin pilë, po duhet vetëm dënime o pushkatim, o karin në litari. Tre rruka, nuk ka rrug tjetër, se për nëshë nuk bëhet Shqipnia, Shqipnia ka pëtë ngellë gro, pusen. Shani, shani, shani o qifë shakilizë dhe jakut që kërim trupë, e sërbët, e shkarlatët e mutit, e
birat e kurvës, e u qifsha gjakun e familjes. Shani u qifsha gjakun që keni trup shani, sër. Ju vëtë për shajt jeni, ju nuk jeni shqiptar, ju e keni në flamurin shqiptar, me ju qifsha rëp. Ju t'ju qosh, me ne i venë ne që nuk ka të bojme tokën shqiptarë, t'ju të soptosh e t'ju hullsh mder. T'ju a qish fisin, që do ju e kotë, ju e një popull kotë. Ju a një bukën e shqiptarët kotë për që t'ju një punë ju. Ju e një më varë i karsën. Shqipnije duhet rinë shqiptarët e mirë. Ato që kanë gjak shqiptarët që nuk shajnë as një kotë. Nuk i binë as kujtë gjak kotë. Që do ju e lepërushë. Ka pëson mirë plaku modit. Më mirë tjenë i qinë trime, i qinë gangster, ose i qinë mafios, sësa i qinë lepërë. I qinë lepërë prishin një venin, lepërushët. Lepërushët që kanë gjak serbi botlaf. E, nese, se është gjakje të rrugullohet kjo të ne, me votim edhe arshme, shohem që dhe boj partia, se sa drejt do japi partia atë dheu shqiptar, e, po e kiqi, ka bo dhe kiqi. Ngeli do e kërku ca viliu dylit. Ajo ngel atre njërës mirë me bloku këto komendat se. Nuk nalojnë serbët të shajt. Serbi rrej vetëm të shajt, a i shifni. A i letëzoni komendat. Për na jam i dituru me një komendat, se nuk jam vlen, është gjënof me hargju energjin me serbët, të hargjosh energji të flatë shkot, me këto shkardhata, me këto familje degenerum, që rrinë dushajt me komendat, nuk jam vlen, është humi e kohë. Por, në kanë nëra për pjesë, edhe mjerë Shqipërije, që kanë gjellë, me i fund që nuk dihet se sa gremin është. Parnaj nuk dal më ujku shjakut me ftyr live, sepse problemi që ndron që më kanë hullë gjithë videot në YouTube. Do të thot që prish moralin e ujkut, biografin, edhe drejtët e njëriut, po mos mërzitën, o do t'ja qirë rëpt, o kon vdek. Gjithë to që kanë bo gabime, do t'i paguj një, vetëm qofë se vdes ujku, mos mërzitën. Mos mërzitën se, do t'a shofin edhe pak.